Besa dhe për neve kam full. Jo jam bo moshe gjemes, jo hishymetit. Po s'po di vla njeri ku t'mi besuse. Se që s'ma që ndikon, unë e di edhe ndryshe që shmi apo. Top, unë nuk menoj që beresh nuk i din zakunet. Kush more? Gjema vet. Sa në bëja ge ka pru pe i shehre za tje ku u konë. E jo vish lofe, si kur ju beresh. Besa more Bob, unë e fort mire di që a kem po ata njerës për kit ven e për atë flamur. Që shiki ora to bish? Paj, nuk po di që a me thonë brëzëtni. Edhe ora t'jem bo zion. Qashtu qysh pja bani zvetin, qashtu edhe atu. Dhonë re, te mesht nuk vi më shku shpesh. Se dikur i der vlera. Kretë varet që farmiku ka, o zënën? Këta në tjetër, Tahiri kur nuk pranon me nëzon qikën e zënunit për së kulli. Më t'ka dzu drejt, menja për më shkën në kam. Nuk di ku për shkën menja ty veç, bol të keq ku ka po. Tonë ja kemi një mu, qësh kemi mujt, për me orë që ke ditë të sudit. Ku krasuhet ka qikujet me ka qikë temin për burë për lejat farmunej. Aji, gru, uqova, ta nasanët dalash je ka i merë. E shka tha gjem zëtnia? Ish mirë si kishorë që ju ka re djoli. Po kërkujna nuk i vjen mirë ku i rehet moshtë li shpi, so mik. Po ka mush, që ajtu e rja plët mishëri. Po i lejmë jam adam për këtë punë. Po shan i zët i lejmë jam. Po tjerat ka mu morë vesh kësmet, si qyshin ka në të punë. O shpirt, dhe mu, dhe bihere fol me mu, dhe do jene të do... Neve në takon mi ju përgjit gjemës si mazakonit. Po azem, na jena në faj, qështët a i duhet mi e bon? O, nam kalzoj që ti pedon haloat, jollin e Tahirit. Po në të më kalzo mujnon për kitë farpune. Besa që kjo, atje nuk duhet mu po. Po ku për i merë vesh t'i të naktua, Milan? Qfar fjollës të mira më kanë fullë për ty, Mijxha edhe Boba, nuk po më besuhet që je bo ma rëktor se Beqa. Vesh jo më një mamani mu. Sadik, Milan, ngoni kënej. Kjo që mu? Vë, Sadik! Njështë!